Paketa e refiskale që do të aplikohet vitin e ardhshëm në Bashkinë e Durrësit është miratuar vetëm me votat e këshilltarëve të majtë. Miratimi i paketës fiskale nuk ka gjetur mbështetjen e këshilltarëve të djathtë me pretendimin se ajo nuk është e plotë dhe se ka nevojë për ndryshim, ndërsa rritjen e taksave për biznesin prodhues me 30% e konsideruan si të jashtërishëm. Mbledhja e Këshillit Bashkiak, e cila nisi me 1 minutë heshtje në nder të ish-deputetit të Partisë Demokratike Sokol Oldashi, i cili humbi jetën tragjikisht në një aksident automobilistik, u shoqërua me debate mes këshilltarëve të djathtë dhe kreu të Bashkisë së Durrësit Vangjush Tako. Këshilltari i djathtë Eduard Ndreu e vuri theksin në ndryshime që duhet i bëhen paketës fiskale me qëllim që të rriten të ardhurat në arkën e bashkisë. Ke mundësi të shikohet struktura e paketës fiskale të Bashkisë së Durrësit. Është një kërkesë që nuk vjen vetëm ne, të ardhur nga biznesi dhe teknikët që kemi bërë. Është një kërkesë që vjen nga pasere nga shumë këshilltarë, të cilët disa cili propozojnë një lloj diferencimi apo në një struktur të ndryshme në gjësans. Dhe është mirë që bashkëria të cilë të mendojë që kjo format, kjo struktur e paketës fiskale, e cila ka gjithë dhe pak një një fund, që është kërë pjesë, të mund të ndëshohet për faktën sepse kjo më kjo dhe një dhe motive që kemi mirë e tukët të një taksëve. Paketa fiskale u kundërshtua edhe nga këshilltari i djathtë Armand Teliti, i cili tha se administrata e bashkisë po shkel ligjin për sa i përket rritjes së taksave vendore për biznesin prodhues. Sipas Telitit, qeveria nuk po mban premtimet e bëra gjatë fushatës elektorale, ku tha se do të hiqet taksa për bizneset e vogla. Ose kryeministri ka menjuar, ose zoti Tako nuk ka qenë dakord me hiqjen e taksave, por zoti Rama ka bërë në kokën e vet. Në të gjitha rastet, është biznesi i vogël që paguon faturën. Bila dhe faturën e një besimit pa merituar të trahtuar dhe të në pak më nërgohë. Kryetari i Bashkisë së Durrësit Vangjush Tako argumentoi rritjen e taksës për biznesin prodhues me faktin se këta të fundit janë më të favorizuar nga taksat vendore. Duke replikuar me Armand Telitin, Tako tha se qeveria do të mbaj premtimin e heqjes së taksës në janar. Premtimi elektoral do të mbajt nga ana e Partisë Socialiste për heqjen e taksës biznesit vogël që paguon bashkia. Ne pastaj do të jemi vetëm përfituesit. Pas shumë diskutimeve, paketa fiskale, e cila pritet i hap rrugë projekt buxhetit për vitin 2014, kaloi me 24 vota pro. Ndërkohë më herët gjatë mbledhjes së Këshillit Bashkiak përfaqësues të shoqatës Sot për të Ardhmen, në kuadër të aktiviteteve të zhvilluara përgjatë ditëve të fundit kundër dhunës ndaj grave, shfaqën në video projektor një dokumentar, ndërsa mbajtën edhe fjalën e rastit. Aktivitetet janë kanë koshtrirje faktikisht gjatë gjithë vitit, por gjatë këtyre 16 ditëve është e përfshirë mbar shoqëria, shoqëria civile, institucionet lokale, qendrore, rajonale dhe aktorë të tjerë, të cilët janë pjesë e rrjetit të reagimit të koordinuar kundër dhunës në familje. Vetëm në vitin e fundit, në vitin 2012, kemi pasur vetë 396 raste të dhunës që janë asistuar nga rrjeti, nga të cilat 192 janë pajisur me urdhër vrojtje. Dhe vetëm në gjatë vitit të fundit kemi pasur vetë 24 viktima të dhunës në familje. Në rendin e ditës ishin përfshirë 11 pika, një prej të cilave edhe për vendosjen e emrit Seranik të sheshit përballë stacionit të trenit në lagjë nr. 17 në kuadër të binjakzimit midis dy qyteteve.